Ua, kjo më keq po më dhemb koka. Bro, me rënda kredet dhe burë. Also nicht so richtig, aber schon über das Paar. A këtë folë be. Ja, kur? Kurs. Po të folin krejt. Ai... Me Na, e be çfarë ti me të folë, për të folë, ma të du të një A ju krejt. ka po do ti. që shtu në Prime juve? Jo, që shtu në ka Që shtu? Që shtu në ka Genau so war das. Ajo që më ndodhi është A, vazhdo. E, ma. e higjienës ka qenë thuajse zero. Pavarësisht paralajmërimeve të vazhdueshme, ju keni zgjedhur të mos merrni përgjegjësi. Si pasojë e kësaj pakujdesie, janë detyruar të hyjë kompani pastrimi për të bërë atë që duhet të ishte detyra juaj e përditshme. Wow. Që tash? Minus 50.000. Dhjetë. Na unë kom shpia unë e kalu. Po dhe vetë unë shi. Se është e vërtet kjo. Valla e marrë. Shumë. Pra, s'po respekton, ja pra labi, s'po respekton. Po lëre më të vazhdoj. Pak tani gojim, ta Me shohim. kopju kod i fshin, zotni. Qofë se zbret minus 50.000, unë dal direkt nesër. I fshin nuk kom veç të kom provoku. Kështu në start. Jo, se s'ka kuptim 50.000, jam. Po ne po të thëmë të në qoftë se vjen. S'ka kuptim. Je, i 122, 122. Po lëre një më të mbaroj. Pasha, unë për me majtë fjalën? Je be çfarë më s'ma fol. Hajde të kallzoj. Hajde të kallzoj. Po të fol me çaj gare me ma bani më mësi. Hajde të Ja kallzoj. 5.000 euro aty. Po kjo nuk ka mirë për ne. Ani 15.000 aty. Hajde të tash e shini. Edhe kjo është të tmerr për me shku për ne. Shumë. Po një zeqe e si Nëse vjen puna me dalë që këtë është llogarit në jashtë. E po si ju meshkujt i leni non stop gjërat hap normal, edhe dhe femra me Një moment, pa. Po bo më, o Alba, ik bëj në gjë lavanderi se po na E zë. kam bërë, për mëngjes edhe ndarë. Po qa mëngjesi aty është bërë Edhe kam la, kapic. kam pastru në mëngjes, edhe kam palos rroba, edhe kam lëshu rroba. Shko shife çik lavanderin, o Alba, Po ama. mos mu drejto vetëm mu, se s'jam vetëm mu lavanderi. Tim tani. Ta kishit fol më përpara këto ankesa, se tani është e kot. Tani po na paralajmërojnë që do na zbrezin lekët. Edhe duhet të flasim prap që mos na zbresim prap lekët. Që sa marrë? Po, jo për lekët, një për shnetin tonë është marrë, se do nisim Ndiqni klipin, ufa. Shishet e ujit atje në banjo. Thas të bërlogit. E por ta dalim brenda. O, scheiße. Oh, sh... Shishet tani është. No, kjo, oh, uff. Jo? Jo, kjo është e rëndë me këqyrë, seriozisht. Si nxjerr.